Një djalë i ri prej Senegalit, prej qytetit Dakar, në përgurbet si këtë dynjan afrikanë e musliman të tonë të shkret, të shku hamalat e dynjas. Edhe këj bur ka shku në Barcelon, edhe të imledhë në beturinat në për qytet, me atë kolicën e vetë, për me mledhë dhe me qu me shqit, me fitu pak pare. E një ditë prej ditëve, e parkon ata para gjamiës dhe hine falë namazin, si kur na qina të falë. Edhe i thot atë në akini një 100 Korana më duhet. I thot, se qka duhet 100 Korana? Thot, po unë jam prej Senegalit, ja ku mba obligim vetit, e kam një pikësënim, ja ku mba obligim vetit, se fëmija u dhëtojnë me kilometra, me sahat, largë me shku me mësu Koranin. E nësë kemi asë me këtep, e kam blej një vend 800 metra katëror, 6.000 euro. Edhe e kam ndërtu një vakëf dë vogël, e kam lutë Zotin mësë më më marë shpirtin pa e përfundu këtë vakëf. E këtë parën dhe dytën e kam ba, më kam met edhe 100 Korana mi blej, e mi avqua atën vetët, na i kina vetëm 70. Thot e kam obligim mi blej 100 Korana, ja kum ba obligim. E i thot na pëti japmi. Thot ja, në këtë me shuru, në këtë projekt, ja kum ba obligim une me kry para Allahot tem. E kam piksenim me ba një vakëf që kur dal para Allahot ta kam tokën, vakëfin edhe 100 Korana që i kum lan me mësu Koranin. Të na kemi Korana që nuk shletohen heq, veç në Ramazan i qelmi. Cilë është piksenimi jon? O trektari ndershëm, cilë është projekti javor, mujor, vjetor i joti? I bujarijës, ja i zeqatit, zeqatja fars, i sadakas tënde, ti student, ti mësus, ti profesor, a ki ndo një program, jashta programit shkollës, që e ki program që të shtetit, mi mësu një 15 student, mi mësu një 10 student, mi mësu matematikën, mi mësu anglishtën, mi mësu regullat, diçkat ndo një shkencët të ndryshëm. E lusim Allahun e madhë që neve të naban nga ata që e ngritim vedijem për prioritet mi uafru Zotit madhë. E lusim Allahun e madhë që prioriteti jonë tjetë kuptimi shahadeti dhe të uhidin në Allah. E lusim Allahun prioriteti jonë tjetë me mësu shembullin më të mirë, irnekin më të mirë, irnekin e shkollës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E lusim Zotin e madhë, na ban të hajrit neve dhe të dobishëm, të vyshëm, që me veprat e tona të zemrës dhe me veprat e tona me mallin ton dhe me trupin ton t'i afrohemi Allahut subhanahu wa taala. E lusim Zotin e madh në këtë ditë xhumaje, Allahut na mëshiron me rahmetin e tij, na fal gjunahet neve, e smunit Allahit i shëron, ndërsa vorrët e banorëve e të vdekurve tan Allahit i ban gabafshët e xhenetit. Allahu na ringjallë me Muhamedin sallallahu alaihi wasallam.